Mirë, tani fillojmë dhe me bisedat tona Skype dhe për t'u informuar natyrisht dhe për t'u ndihmuar, pse jo? Sepse nëse flasim për këtë periudhë izolimi që kemi kaluar të gjithë, kemi prekur pak a shumë disa kategori, kemi folur për fëmijët, kemi folur për të rinjtë të cilët duhet të mësonin përpara ekranit edhe mësimi online që ka qenë një tjetër debat më vete, por kemi harruar ndoshta pa prekur edhe. Kemi harruar, por në fakt nuk kemi harruar se do ta trajtojmë sot edhe moshat e treta, sepse ato kanë problematikat e tyre. Dhe për këtë na ndihmon specifike po. Po, natyrisht, na ndihmon pikërisht doktor Manush Thanasi, specialist i shëndetit publik që e kemi në linjë të drejtë për drejtë në lidhje Skype natyrisht. Dhe pse jo, për të mësuar diçka më shumë dhe për dhënë disa këshilla për teleshikuesit që na ndjekin. Mirëmëngjes doktor. Doktor, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, kënaqësi. Nuk ka qenë lehtë për të rinjtë që të ndalin vrapin, po un kam vërejtë që nuk ka qenë lehtë as për shumë për atyre që janë aq të rinj, po themi për çunat dhe gozat e vjetër, të cilët dalin herët në mëngjes për shkak të ato ecit dhe këto kohë është dashur që të qëndrojnë mbyllur. Cilat kanë qenë disa nga problemet kryesore që ka hasur mosha e tretë? Ju falenderoj për pyetjen, për arsye se ky shqetësim tuaj është i lidhur drejt për drejt me një informacion të organizatës së Kombeve të Bashkuara, sipas të cilës për evidentimin e dimensionit demokratik të një qeverie ka shumë indikator, po dy janë kryesore: kontributi i qeverisë për pjesën vulnerabël të shoqërisë dhe për moshën e tretë. Ju merreni me këtë problem dhe jeni marrë gjatë, po nuk kam ndjekur, duke të rritur në studio specialist shumë të mirë, dhe unë këtu jam jo më shumë në rolin e specialistit sa dhe të përfaqësuesit pa mandat sigurisht të moshës së tretë. Në fakt duhet të thënë që ju e keni vuajtur pak më shumë gjithë këtë situatë, sepse do të thashë në fakt që keni qenë më të prekurit nga koronavirusi dhe ju është dashur të sakrifikoni më shumë apo jo? Jeni shumë saktë, jeni shumë saktë. Dhe vuajtja, që është vërteta, duhet diferencuar sipas individëve. Se themi mbyllje, po ka dhe vetë mbyllje. Kur të mbyllin, ajo është një vuajtje e madhe. Kur mbyllesh vetë, ja bën vetës dhe nuk e vuon aq. Durohet më lehtë. Kështu që ky sistemi për mbyllje nga ana e drejtuesve që një gabim shumë i madh. Për mua. E kuptojmë. Pse ishte i madh? Ishte i madh se do të kemi parasysh që në kushtet e Shqipërisë, ndryshe nga rekomandimet që mund të bëjë OBSH-ja, OBSH-ja bën rekomandim t'i fshini hundët me mëngën tonë, po së mund t'i fshi me mëngën e xhaketës. Se unë jam një nxënës i shkollës në Infrasërit, ku më kanë nxjerrë mësuesja për jashta se s'kishe shami hundësh, që duhet vije në klasë me shami hundësh, me këpucët me bojë, me thojtë e prerë, me duart e lara. Pra unë jam një djalë, kam qenë më saktë një djalë europian, dhe të më thuat mua lani duar apo lani këmb, tash është edhe çik ofenduese. Të më thuat mua mbyll. Gjithë doktor, do ta pranojmë se nuk janë gjithë si ju. Se i shikojmë trotuare që bëjnë gabime me gishtat në hundë, po. Gjithsesi, dua që të mbetemi pak. Çfarë problemesh ka patur me shëndetin mendor tek moshat e treta? Pra, kur themi se kjo është një nga gjërat që është evidentuar, kur themi problemet e shëndetit mendor, le të mos i lëmë njerëzit na keq kuptojnë me këto. Le të themi çfarë do shqetësimesh kategorizojmë kështu. Tashti, kur flitet për moshën e tretë, do doja të bëni një diferencim, se brenda moshës tretë ka diversitete. Duke filluar që nga ata që kanë probleme të shëndetit mendor të trashëguara, dhe këta nuk janë pak. Janë 0.5% e shoqërisë. Pra, në 3 milion janë 15.000 të smurë. Këta ka nevoj për asistencen e specialistit të tyre. Sigurisht, ata janë në plan të parë dhe duan të diferencuar. Kategoria dytë janë kategoria që nuk kanë probleme të trashëguara, por probleme, krijojnë probleme të mbyllura. Dhe në këto probleme, si rezultati mos realizimit të dëshirave që ka kjo mosh agjitohet. Kelevin të le gjyshit mos të akoj do të nipin, ose mos të akoj do të mbesën. Flasin për këtë kategori që mund të jenë jo dinamik, që ju pëlqen qëndrimi në shtëpi, por në shtëpi nuk ka kushte se shtëpi shqiptare. Dhe duke ditur që kërkesa kryesore është distancimi fizik mund të bëjë një familje në Kanada,
në Suedi. Po në Shqipëri, ku në një hyrje ke dy kulora dhe ke tre gjenerata, dhe shtohet gjithë në tregatorë. Jo vetëm që do të distancim fizik, po për kundrazi, shtohet shumë, dhe në gjose atër, pra moshën time, do me lejoje të dilja, të qëndroja se më pak në shtëpi. Ju keni ato konstatime duhe e gjithë. Nami u bë kryesisht në këto shtëpite moshës e tre, se qëndroni të gjithë mbyllur, ndërkohë mbyllja, mungesa oksigenit i pëlqen virusit. Dhe prandaj kemi thënë që ku hynë dielli nuk hynë mjeku, ku nuk hynë dielli hynë sëmundja. Dhe ky koncept është koncept bazë. Nuk që ju do të ishit dakord tani me lehtësimin e bërë, pra tani njerëzit mund të bëjnë ato shëtitjet e tyre, natyrisht duke ruajtur ca rregulla dhe veten e tyre, por jemi në situatën ku njerëzit mund të dalin, mund të aerosen apo jo. Do ta sugjerojmë këtë që një person i moshës 3 pavarësisht ku bie në kategoritë brenda saj, ta vërë si detyrë vetes që ta ketë një shëtitje në ditë, një aerim, një dalje. Pyetja është saktë. Edhe këtu duhet bëjmë diferencë, nuk ka një recetë komune që i përfshin të gjithë. Natyrisht. Për arsye se ka individ që kanë patur hobin e tyre, daljen këto aktivitetet që thoni juve. Këta në një farë mënyre janë të vetë kontroluar. Sigurisht do të fillojnë, po si punë e makinës, njërë marshin e parë, pa marshin e dytë, pa marshin e tretë, pra gradualiteti, vazhdueshmëria dhe specificiteti janë tre ligjet bazë të kulturës fizike që lipse të respektohen. Ndryshe kemi nga dëshira e mirë e daljes mund të bëhen dhe aventura. Aventurat nuk i bën dot mosha jo. Aventurat i bën mosha. Jo, me kujdes, se nuk është. Me kujdes do gjë. Do një aventurë edhe. Megjithatë, shpresoj t'ia vlej të pak. Duhet thënë edhe duhet të qëndrojmë edhe pranë, sepse natyrisht është thënë që jemi ndarë nga gjyshrit, nga prindrit për arsye për t'i ruajtur ata, por tani besoj është momenti që edhe t'u afrohemi, t'i bëjmë shoqëri më shumë apo jo, për të kompensuar mbas atë periudhë që se edhe vetmia apo jo doktor, është edhe ishit problem. Edhe problem apo jo. Në këtë periudhë sidomos. Shumë saktë. Dhe krahas u ndoshtoi edhe një element tjetër, po ai të domosdoshëm, që qëndrimi mbyllur mbas kaq kohë, po jo vetëm mbyllur. Të kuptohem se mund të qëndrosh mbyllur, ka dhe çikë. Duan vetë të qëndrosh mbyllur. Puna është kur nuk di sa do të qëndrosh mbyllur. Kjo krijon gjendjen e ankthit, gjendjen e panikut. Po nëse ti thua, xhaje ti ke për të qëndruar 2 muaj, mbas 2 muajsh je i lirë. Po, dakor do xhaja, po ti për 2 muaj. Po nëse ti thua që ky virus do të qëndrojë 1 vit apo 2 vjet, edhe ai mendon tash që 2 vjet nuk do të takoj nipin, nuk do të takoj mbesën, nuk do të dali të vetë të pi një kafe. Kjo është katruse. Domethënë menaxhimi epidemiologjik për mua lë shumë për të dëshëruar. Dhe çfarë ndodh? Jo më larg se para 4 ditësh, probabilisht mund ta keni dëgjuar, shefi i departamentit të kardiologjisë të Italisë deklaroi janë 3 fishuar smundjet e zemrës. Përjedhoj dhe ndekjet, sigurisht. Që është kjo situata e panikut, kjo i krijoi. Po, natyrisht. Pra, arështi dhe ajo, natyrisht. Agjitimi sistemit nervor, agjitimi sistemit, se po flasim për pikrisht për shëndetin mendor, aty fillon. Agjitimi, gjendje e ankthit, gjendje e panikut, krijon pikrisht ato probleme të kaq të padëshëruara. Tani, kush është detyra, pare se fillojnë aktivitet fizik, një kontrol të domosdoshëm të mjeku i familjes. A, kjo shumë e vlefshme. Cili do të qoj të mjeku i zëmrës. Umbje e kontaktit me mjeku në familjes e shumë gabim. Mjeku i familjes. Pra një rikëtim... Pare se të ndërmarë atë aktivitetin fizik. Një rikëtim gradual, pra dhe një vizit, kjo më pëlqenë, se është, mendoj, këshilë shumë e mirë, pra një vizit e thjesht, paktën, si fillim, nëse a ishtë duhet të mjeku i familjes, para një rikëtimi. Doktor, jemi në fund të kohës. Nëse është problemet e tjera, siç i thate dhe juve, mua më duhet vetëm për inercitë, i vazhdoj. Këto ishin problemet e shëndetit mendor. Problemet të tjera janë problemet e sistemit somatik, pra të tiroides, të zemrës, të moshkrirë, të stomakut. Ka patur ulcera.
Problemi i tretë pastaj këtë janë të dhimjet muskuloskeletike që janë të pranueshme kur e bo gropa të divanin, si me thonë. Pa tjetër do kishtë të pasur. Pa, këtë janë njësit e qafës në rrasë. Pa, me lëvizje ndoshtë ta këto fillojnë dhe lehtësojnë nga dalë, po... Të gjitha lehtësojnë, të gjitha kanë zgjidhje. Por duhet filloj nga kontrolit mjekësor. Me këtë fillon rehabilitimin. Atë është të këmiku i familjes, është një këshillë e mirë që ju jepni. Shumë faleminderit, doktor Manush Tanasi, zonja Zotrin, është specialist i shëndetit publik, mik i programit tonë. Shumë faleminderit, doktor, për të hyrje.